librarit që kanë ekzistuar në kuadër të xhamive, e që rëndom kanë qenë të vendosura në ndonjë qoshe të xhamis, ose kanë qenë në objekte anekse, objekte përcjellëse të xhamis, janë librarit e para që kanë ekzistuar në qytetërimin musliman. Fatbarsisht, kjo tradit e librarive përcjellët edhe sot. Edhe sot pothuaj se shumica e xhamive, veçanërisht xhamit që janë të mëdha, kanë madje librari që kanë vlera të rëndësishme historike, librari në të cilat ruhen dokumente dhe dorëshkrime shumë të rëndësishme që jo rrallë prezentohen publikut ose i prezentohen atyre që merren me recenzimin e tyre, atyre që merren me vlerësimin e tyre, atyre që merren me studimin e tyre. Kemi për shembull librarit e dy xhamive të shenjta në Mekë dhe në Medinë, pastaj librarit të xhamive tjera anë kënd botës muslimane, në të cilat përveç këtyre librave, pra që dëshmojnë dijen, shkencën, ka dhe qindra e mira tituj librash, në të cilët shpërndahen se libra për të kumtuar mesazhin islam dhe që në të shumtën rasteve shpërndahen falas.